shkruan Ylli Pata. I vetmi që e kujtoi 22 marsin e vitit 92 sot ishte Sali Berisha, njeriu që u bë president i vendit për 5 vjet e më pas kryeministër për 8 vjet, e vendosi kontrollin e plot të Partisë Demokratike. Por kujtimi i Berishës është si gjithmonë krejt subjektiv, pa gjetur qoftë edhe një fije reflektimi për atë çka sot 31 vjet më pas mund të gjendet me mendje të ftohte kur ke parë edhe problemet e defektet. Në postimin e tij në Facebook, Berisha flet për suksese, për arritje të ekonomisë, ripak tek 92-97, a shkon tek 2005-2013, e vjen sot tek inati që ka me leadershipin e Partisë Demokratike, duke e quajtur fasadë opozite natyrisht e përdor për fushatën e tij të egër kundër PD-s. Në fakt zhvillimi më i rëndësishëm politik sot, 32 vjet pas 22 marsit 1992, është ngjizja edhe pse është në embrion, një klase politike që i qëndron përballë Sali Berishës, duke synuar një ndryshim, debat tjetër si e bën e me çfarë performance. Debati politik për atë çfarë ndodhi në vitin 92 e më pas, meriton një akademi më vete, por asnjëherë nuk është bërë realisht me argumente një diskutimi thellë sa më gjithë përfshirës. Natyrisht, bëhet fjalë për aspektin politik të debatit, e jo në analizën se çfarë bëri PD-ja në mandatin më të madh që një forcë politike ka marrë ndonjëherë. Për PD-n më 22 mars 92, votuan 1.7 milion shqiptare, që është mandati më i plot që i është dhënë një force politike në histori. Por debati politik për atë çfarë solli 22 mars 1992 është se çfarë klase politike prodhoi ai uragan politik, i cili është një rast që nuk i vjen më, jo më një force politike, por asnjë vendi. Partia Demokratike mori presidencën, qeverinë, shumicën e parlamentit, e më pas, edhe pse humbi vota në zgjedhjet lokale të 26 korrikut 92, gjithsesi arriti të marrë qytetet e mëdha në zgjedhjet vendore: Tiranën, Shkodrën, Durrësin, Korçën, Elbasanin, Gjirokastrën, Vlorën, Fierin e shumë të tjera. Mandate që i përtëriu edhe në vitin 96, madje në një shumicë më të madhe. Pavarësisht debatit mbi zgjedhjet e vitit 1996, fjala është për një numër të madh njerëzish që PD përfshiu në kupolën e lartë politike të vendit. Madje kur shef parlamentin e vitit 96, shikon mjaft emrat e njohur të artit e kulturës në vend që hyn në kuvend me mandatet e PD-s. Ku janë sot të gjithë këta njerëz? Ku janë ministrat, drejtuesit e kuvendit, kryebashkiakët? Në kuptimin e përfshirjes së tyre në debatin dhe zhvillimet politike në PD, një pjesë e tyre është aktive në debat, duke i thënë të gjitha ato që mendojnë, si Bamir Topi, ish president, ish ministër dhe ish kryetar grupi parlamentar, Dashamir Shehi, ish ministër e deputet, Astrid Patozi, ish kryetar grupi e sot drejtuesi një partie alternative, një pjesë i Artan Hoxha, një nga ministrat e 92-shit, janë panelistë që mbrojnë doktorin, e një pjesë kanë humbur e nuk përfshihen. Madje ajo që PD-ja ka humbur ndër vite në klasën politike 32 vjeçare është pikërisht qenia e saj politike në territor qytete, fshatra, ku PS-ja ka pasur gjithmonë avantazh, pasi prej vitit 2000 kontrollon jo vetëm qytetet kryesore, por edhe qendra të tjera në vend, duke tentuar edhe Shkodrën këtë herë. Një pjesë e madhe e drejtuesve të bashkive e komunave në vite janë sot pjesë e politikës qendrore në PS, edhe pse natyrisht edhe aty nuk flitet rezonancë kolegjale, pasi ka vetëm një dorë që komandon. Gjithsesi, edhe aty ku PD-ja ka pasur pasionet e saj, të cilat kanë ardhur ndër vite duke u rrudhur, nuk i ka mbajtur e promovuar si klasë politike, ku janë sot kryebashkiakët e Shkodrës që nga viti 92, i vetmi që është bërë deputet ndërta është Lorenz Luka, i cili edhe pse ka qenë një aktivist politik i zoti, mund të thuhet se ishte një figurë intelektuale dhe politike e nivelit për të hyrë në politikën nacionale në mënyrë dialektike, pikërisht nga Shkodra, e cila është zona që i ka dhënë PD-s jo vetëm numrin më të madh të votave për 32 vjet, por edhe i ka siguruar mbijetesën. Duhet vinte leadershipi i Partisë Demokratike, në mos kryetar, një drejtues i rëndësishëm i saj që të ketë ndikim në vendimarrje, pashtu edhe Lezha apo Kuksi, që janë qarqet që i kanë dhënë PD-s oksigjenin në ditët më të vështira. Natyrisht nuk ka pasur promovim, pasi ne, si në PD, por edhe në PS, LSI apo të gjitha partitë e tjera, kemi kryetarokracinë, por asnjëherë nuk ka ardhur një përpjekje për revolucion, për të ndryshuar ujin e kënaqësisë së ndenjur, për treguar realisht peshën politike, duke marrë partisë atë që i kanë dhënë. Ndaj dhe PD, por edhe partitë e tjera janë në këtë gjendje. Ky klasifikim i klasës politike, duke mbajtur me oksigjen dinozaurit, ka sjell deri këtu, ku askush nuk ja mban të merret me politikë, përveç atyre që kanë shumë para apo ata që marrin para nga të tretët, e këta janë të fortët dhe horrat. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.